Lidhur me mashtrimet e zakonshme të dielës të Edi Ramës, së pari do t'i shtroj një pyetje. Si ka mundësi që t'u refuzuan të gjitha takimet në Washington, pa përjashtim të gjitha, përveçse me një NGO edhe ajo me dyer të mbyllura? Duhet të bësh transparencë shqiptarëve. Nuk ishe në udhëtim privat, por ishte përfaqësues i Shqipërisë në një forum prestigjioz siç është Bordi i Paqes. Pra, cila është arsyeja që t'u refuzua çdo takim që kërkove qoftë gjatë qëndrimit aty, qoftë paraprakisht? Unë e di që ti nuk do flasish, por heshtja jote do flet më shumë se sa çdo gjë tjetër në këtë rast. Lidhur me fjalët, po kam një koment. Duhet të garantoj çdo shqiptar se diplomacia e megafonit nuk shërben kurrë zgjidhjes së problemeve, aq më tepër kur atë e përdor një vend si Shqipëria. Diplomacia e megafonit për dramën e madhe që po luhet në Hagë kundër ish udhëheqësve politik të luftës çlirimtare dhe të Kosovës, është në vlerësimin tim aspak e dobishme. Ajo në Strasburg prodhoi efekte të kundërta, por duhet theksoj me këtë rast se Edi Rama nuk ka ndërmarrë me diplomacinë konvencionale as dhe një hap të vetëm në ndihmë të luftëtarëve të UÇK-së, të komandantëve të UÇK-së, drejtuesve të luftës që ndodhen sot me akuza të fabrikuara nga alfa tek omega në zyrat e vllaut e padronit të tij Vuçiç. Ndaj dhe ky nuk e përmend ndonjëherë atë, por na i quan idiot prokurorët e tjerë me radhë. Tani ai foli për rrjetëzimin dhe parkun që do ndërtojë në Durrës duke shkatërruar dhjetra e dhjetra banesa të pronarëve legjitim në qytetin e Durrësit. Mashtrues i madh, e paraqiti si pretekst këtë akt vandal UNESCO-n. Po mos harroni qytetarë, se ky në Manastir, në zemër të parkut ndërkombëtar të UNESCO-s, dha leje ndërtimi për Damianin e tij dhe vehten e tij. Asgjë s'ka të bëjë me UNESCO-n ajo, ka të bëjë me baronët e drogës që duhet të investojnë kullat e tyre aty ku do rrënohen shtëpitë. Së fundi, foli për draft për projekt rezolutën, përsëri një mashtrim i paskrupullt për përfaqësuesit që do të miratojnë atë rezolutë, ishin në Shqipëri dhe sollën mesazhin e prerë të qartë, Lubi Ballukut t'i hiqet imuniteti dhe asnjë pengesë drejtësisë, ndërkohë që ky ka 4 ditë nga Washingtoni dhe rrugës dhe kudo që negocion dorëzimin e Lubisë me kusht që Linda e tij të mos thirret në SKAP. Por a do pranojë SPAK-u një marrëveshje të tillë e cila do shënonte fundin dhe kapitullimin e tij, unë nuk mund të them. Unë mund të paralajmëroj shqiptarët se ai po përbën përpjekjet më të jashtëzakonshme për të shit Belindën për Lindën dhe kjo do të ishte një katastrofë e vërtetë për sistemin e drejtësisë në Shqipëri.